Qartë. deri këtu nuk guxon me prek. Po, zoti Maliqi, në fund doja që diskutoja me ju, në fakt merre një mendim mbi atë që pritet ndodh për sa i përket ndeshjes midis Kosovës edhe Rumanisë, një ndeshje që na la në fakt në fundjavë një shije të keqe, një shije të idhur. Tani jemi në pritje për të pasur një vendim nga UEFA, si një gazetar i vjetër që shpeshherë të dashur edhe që të raportosh nga ky institucion, pra nga UEFA, po edhe me lidhjet që ke, si pritet që të jetë vendimi për Kosovën? Arbitri, gjyqtari, ka ftuar ekipin që të marrë pjesë në ndeshje, pra të jetë i pranishëm në fushë, ndërkohë që duket se lojtarët e Kosovës se kanë refuzuar diçka të tillë, do të penalizohet për këtë, do të penalizohet Rumania, çfarë duhet presim? Po, jemi dëshmitarë edhe ju atje në Tiranë edhe këtu në Gjenevë dhe në Prishtinë të gjithë se javët e fundit bota e sportit e futbollit ishte ballafaquar me incidente sikur në lojën e parë në Rumani tentën e kaluar mes Kosovës dhe Rumanisë, njëkohësisht edhe në Zvicër në Cyre kishmi lojën tjetër vijuese mes Zvicërit, mes Zvicrës dhe Serbisë. Po. Dhe çuditërisht kishte çuditërisht ndoshta normale për serbët të fyjnë në baza racore, por janë të shqetësuar edhe Zvicra se nuk ishte një lojë mes Kosovës dhe Zvicrës, dhe Serbisë, por ishte një lojë një ndeshje mes Zvicrës dhe Serbisë, dhe pse të involvohet aty Kosova, pse të urrejnë shqiptarët në baza racore dhe fashiste, dhe kështu që edhe Zvicra nga ana e saj ka kërkuar nga UEFA të merren masa ndaj Serbisë, sikur edhe Federata e Futbollit të Kosovës që ka kërkuar nga për shkak incidenteve në Rumani, por edhe në Zvicër ka kërkuar të merren masa për këto urrëtie, këto nxitje të urrëties të para serbë të huliganëve serb, të cilët fyen dhe duke kërkuar edhe vrasjen e shqiptarëve. Unë mendoj se këto provokime të vazhdueshme të Serbisë, të huliganëve serb, duke se Serbia është dorzu, për shkak se e vetë me armi ka mbetë Serbisë sot vetëm se të bëj harta montazh të fusë edhe Kosovën aty, të bënë Serbinë e madhe, dhe do me thonë duke vizatur, Serbia kohet të fundit është duke vizatur harta, sepse për një herë gjithmonë e ka humë Kosovën. Kështë edhe për shembol edhe parola që dëgjojmë shpeshë, që e tha kapiteni i Kosovës, jo do t'ja marim pas të një debat i gjerë në mediat në Kosovë, që do t'ja marim shirit, ja t'ja heqim kapiteni shiritit. Unë me pas hyqmet, do me thonë me pasën forcë, fuqi unë isha dhënë edhe një shirit, kur tha se Kosovë është Shqipëri. Kur munga, bëllit do t'kishtë edhe më peshë, si kur tifozët qofshin Kosovë, Shqipëri, në ndeshje të thonë Kosovë lindore, do me thonë Preshevë, Lugina Preshevës të jetë Kosovë, kjo do t'ishte më me peshë, sepse për mu ashtu kështu Kosovë në Shqipëri, sikur edhe Shqipëria që është Kosovë. Pritshmëria për sa i përket vendimit të UEFA-s, zoti Maliqi. Po, ashtu. Por vendimin e UEFA-s, deshta ty edhe pak të Armando Duka. Po. Nuk e kuptoj se reagojnë gjithka pa, ka reagimi gjithka, po vetëm se nga Armando Duka një reagim. A, duhet kishte? Dhe nuk ishte. Duhet kishte. Duhet të ketë një reagim, pavarësisht se është numër 2 në UEFA. Bili ne kemi qenë të gëzuar kur është emëruar numri 2 i UEFA, sepse do ta kenë një çasje, do ta mbrojnë të drejtën e shqiptarëve, do ta mbrojnë të drejtën e futbollistëve, sepse Kosova është shtet dhe nuk ka nevojë për shembull të i gjynjëzohet askujt. Dhe këto fyrje, dhe për mendimin tim, mirë kanë bëna djelmoshat këta futbolistët e Kosovës që kanë lëshuar stadionin fushën e gjelbërt në mënyrë demonstrative, sepse askush nuk toleron të në përkëmbet shteti i Kosovës, sepse shife një loj, ignorancë një loj nga vendet, kryesisht nga të vendet që nuk e ka njoftën Republikën e Kosovës. Dhe unë mendoj se edhe zoti Duka do të bëjë një reagim të mbrojë të drejtat e shqiptarëve. Apo ndoshta mund të jetë edhe pengi i marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Serbisë dhe nuk flet për atë.